Shokët e Samit krejt bashkë janë organizu me më gjujt mu me lek. Ja, as më besojnë ku ju them unë, valla. Unë po ja them që unë ja u them ju po, karin pjell. Da tham. Unë po them e vërtet, ju karin pjell. A ju pa ta thonë për Aronin? A ju pa ta thonë? A ju pa ta thonë për Aronin në bish? Po e di për Aronin me vogël, po s'dal më Aronin më shosh të bish. S'dal më unë qashtu si mendoni ju, jo. Harroj atë muhabet. 24 orë në shtëpi më keni. Po për kokë familje sa çuan nëse e kom bën llaf me ta se një gjë. Më kanë dy telefonata nga Shqipëria. Bish, më kanë thonë, Ojden, ruju se qështu qështu në ka pagu në për ty, bish. Në Shqipëri janë pagu, tha. Po ka desh zoti ata një njerëz tonë. Ta edhe të njohin ty edhe nuk ta bojnë domin, thotë. Po të ruju se në ka të pagu, sa më mos ja ke besën, tha se pagu njerëz në Angli, tha. Shikesh. Sa në tjetër, valla, po me njerë familje nuk rrejë, për këtë natë që të arë nuk rrejë. Mu për shtë ata më bëni një tagë, valla, ta pyesë, valla, të thëmë shanë që të muhabete, bish.